Mirëmëngjesi Rezarta, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjesi Bona, faleminderit. Mirëmëngjesi Ermal, javë të mbar. Jam të mbar gjithashtu. Besoj keni pushuar fundjavën dhe jeni me energji për të vëjuar me javën. Që në nisi dhe të përfundojmë janarin dhe të nisim shkurtin bashkë. A të thua ti? Por, tërë si të ndjek nga mbrapa, goma makinë e sëra sot, Rezarta, por modin si do e kemë? Po, po, po. E? Mendova me që ishte temperaturët e ullëta, do të kështë ngrirë servatori që e të uska makinë. E, së nuk ngrirë, nuk ngrirë lehtë. Po, mirë, ne themi, ta ma të ka martë keqen, themi ne. Po, po. Kjo ka gjëra që do regulohet. Si u rikesh të prudhë koha, ki kujdes, mbaj me vete një hudër. Po, e kemi thënë emision një varkë. Por nuk do të duhet shumë makina, sepse nuk do të kemi ende reshe shiu, ndjekim edhe detajet së bashku dhe për gjithë... Lajri mirë kë. Po, ndjekim edhe së bashku për gjithë teleshikuesit, qëfar nga pret në orët në vijim dhe qëfar do të ndodhi për 24 orët e ardhshme, jo vetëm në vendin tonë, po një vështrim të shpejt dhe në Kosovë dhe qëfar formacione zhbarike janë pozicionuar në kontinentin e vjetër Europian, si që kemi cilësuar që në fillim të muaj që kjo janar do t'ishte me ndryshime dhe me temperatura rekord, kërësisht në pjesën e Europës ju përëndimore dhe vazhdojnë të mbetet e tjil, duke bërë dhe një analizë pra të situatës e kontinentit Europian, tashmë këj nxehti nga Afrika ka sill temperatura rekord dhe një pjesë të mirë të Europës që ju përëndimore në Spajnë, në Francë, ja regjistrua vlera 30 gradë rekord dhe periferie ti ka shtrirë deri në Europën në qëndrore, por pjesa e Balkanit mbetet në një influencë në rryma vajrore të ftota kontinentale është një qëndër shumë e fuqishme me presionit të lartë e cila po mban në larë kreshit e shiut, por edhe temperatura cilat në mesdit janë të larta, por pjesa e Balkanit Verindor, Kosova, mbetet në influencë në rryma vajrore më të ftota. Dhe kjo situat, pra e ndikuar dhe vëndyn nga këto masat ajrore më të ftota, kemi një mëngjes të këthjellët në të gjithë vendin, pra një e mjegullës dhe vranësirat të cilat kanë qënë prezente kryesisht në përgjat luginave, dhe në këto momente betet veriu, skajt në verior, ka vranësira dhe nuk preashtoj sërish të ketë reshit të pak të bojë në orët e pare të mëngjesit, por gjithë vendi do tjetë me një motë të këthjellët dhe vranësira cila do të mbetet në harkun alpin dhe në përgjat verilindjes. Si që të eksova, temperaturat kanë zbritu, në këto zona ka dhe ngrica dhe aku, kërësisht në zonat e thella malore, kur termometri ka zbritur minus 6 grad, minus 4 në Kuqov, mbetet një qytet me vlerat të ulta, deri në 2 grad në kryqytet. Gjatë drekës do të kemi rritje, por krasua me fundjavën ka një tendencë rënje dhe orët e drekës, parashikohet sot vlerat maksimale të njërët 4-5 grad, në veri do tjetë më i ftohtë veriu, pjesa përëndimore do tjetë rreth 14 grad. Dersa Kosova vijon të ketë një paqëndrueshmëri të pjesëshme, për shkak të një fronti të dobët në shtresat e larta të atmosferës, mëngjesi ka nisur me kthjellime vranësira dhe nuk përjashtohet edhe në Kosovë deri në pjesën e parë të ditës të mos mungojnë reshje të pakta të borës, por ja mbeten të pakta deri në pjesën e parë, pas ditës do të kemi përmirësim. Temperaturat janë të ulta në mëngjes, por edhe gjatë drekës, dreka do të jetë më e ftohtë, nuk do të kalojë 3 gradë në zonën e Gjakovës. Për ditën e nesërme mbetemi në të njëjtat kusht atmosferike, fal këtij presionit të lartë, pra do të kemi një stabilitet të zgjatur atmosferik, ende do të kemi larg rreshtet e shiut edhe të borës, mbetet një mot i kthjellët, mjegulla dhe smogu mbeten fenomenet kryesor përgjatë zonës së Kuksit në jug të vendit, por edhe zona e kryqytetit në mbrëmje dhe në mëngjes kemi praninë e mjegullinës edhe të smogut për shkak të pozicionit gjeografik. Temperaturat nesër mbeten të ulta në mëngjes, minus 6 minus 4 gradë në Gjirokastër, gjatë drekës në të njëjtat nivele, pra mbeten mëngjese dhe mbrëmje të ftohta, dreka relativisht më e ngrohtë në pjesën perëndimore, gradualisht do të kemi sërish një rritje në fillimin e muajit shkurtë, tashmë në ditët e fundit të janarit, do të rikthehet temperaturat e larta duke konfirmuar edhe muajin shkurt me anomalitë theksuar të temperaturave, por do të vijojnë, do të shohim a do të rikthehen sërish dimri në pjesën e Europës, por edhe në teritorin e Shqipërisë. Rezi, në e sotë se që në e sotë e këtë të ftohtin? Po borën dhe o sotë në Prishtinë. Sotë borën e sotë, mbajt e fjallën. Pak, pak, por më këtë ishte... Ishte në regullë. Ishte në regullë për të shihur. Faleminderit shumë. Faleminderit, të vazhdim të mbarë, të emisio javë të mbarë juroj, dhe të të shikusi sigurizo që ndrojme më gjithë Shqipëri, me Bonën dhe Vërmalin. Faleminderit, Zemër.